Bëhu mi ki librit, sepse të ledzosh do të thot të hapësh një dritare drite, nga ku shpirti u të shede kupton botën me të gjithë në gjyrat e saj. Kjo ishte motoja aktivitetit të organizuar në shkollën Perla, me rastin e të torit, muaj të letërsis, nga nëzënsit e mësuesit në ambjendet e shkollës. Aktiviteti ishte përgatitur e organizuar me shumë dashurie për kushtim nga nëzënsit e mësuesit dhe ishte një homash për të gjithë shkrimtarët shqiptare të huaj që kanë ngritur letërsi në panteonin e vlerave në barbotrore nëzënësit e ciklit të ullët dhe të shkollës nëndë vjeqare transmituan emocionit të veçanta me recitimet, interpretimet e poezive dhe seve, këngët e kërcimet, me interpretimet me violin e kitar, me kërcimet aerobike e ato moderne. Nëzënësit kujtuan me recitimet e tyre, por edhe me krijimet në piktur, shkrimtarët e njohur të letrave shqipe si Gjergj Fishta, Dritëroa Gollin, Emigjenin, Kadarin e Naimin, Nolin Ederadën, Vasen, e Deradën, Pashkovasën e Ali Aslanin, kënajsi dhuruan me gjallërin, gëzimin dhe përkushtimin e tyre nëzënsit e klasës e parë të dytet e tretë, por edhe nëzënsit e klasave të pesta dhe të klasave të gjashta të shtata e të teta të shkollës. U daluan veçanrish nëzënsit që interpretuan poezi Fiona Gjuveli, Samanta Ribaj, Endi Mustafa, Jona Gjelili, Klevis Hamzaraj, Enisela Merkaj, nuk mund të mos përmenden, Heldeni, Lioni, Antea, Marino, Brady, Justini, Valtarët e vejgjile shume shumë zënës të tjerë, prezentuësit e dison Dano dhe Klea Muharemi. Por aktiviteti organizuar ishte vetë shfilimi një cikli aktivitetesh me krime, ekspozita pikture, shfajshet ndryshme e konkurse recitimi, i cili do të kulmojt me festën e në nëntorit dhe vitin e ri. Në zënës morën edhe një iniciativë të re shumë originale, e cila do të vjoj gjatë gjithë vitit shkollor. Dhuroj një liber, hap një dritare, ngri një bibliotek të vogël për të gjithë, fitoj një bibliotek të madhe për vete. Në fund të takimin, në zënës i falenderuan për pjesë marjen ga drejtoreshe e shkollës dhe undan me kujtimin e një fotoje që do të rrisjel gjithmonë në mendje kujtimin e një aktivitetit të mrekulueshëm.